Të tashë shikues të Art Motion, ju përshëndes, mirë se vini ku do që ndodheni java e 12 në Arbi Mall Superligën. Vakte 13 hapet sot në Gjilan me sfidën mes Dritës dhe Ferizaj. Luan lideri i Arbi Mall Superligës kundër vendit të fundit në tabel. Ferizaj pësoj disfatën më të thellë në historinë e vetë në shtëpi. Pilon ndeshja këtu Drita Ferizaj. Sakt, super, pasim i Blen Baftiu të Selmani. Ja shore të ndën me të majten, për pak nuk e ka gjetur portën aj. Lojtari i dytë më produktiv të Drita si vjetë. Shojmë ja shore që të ndën edhe njerë tjetër aj. Në kraun e majtani vjen me kryeziu në Drita. Provën goditjen aj, për pak nuk e gjeti portën. Të djathën provoj. Pencher, u munduat të mposhtë Recepin, shikojnë edhe njerë. Shojmë sa shpejtë rikëthen dobin në pozitim Drita. Goditja është e ëllët. Tjeri në tentim në dytë e kak dobin. Këtë aspekt. Betim Agjimusa për Ferizajnë këtë këndërësojnë pëtitja i portës Adriut. Qërkini me këtë arkim, shumë mirë, me kokë këtitja, rasti për Ferizajnë, më i mirë ishte kë, por nuk arriti të realizante, intervenan Faton Maljoko. Amdina Mani për Blend Baftiun. Rëmuj në zonë të pëkohet penalti për prejke me dorë, ashtë në aksionin Simonovski me të majtën, dhe tremë Recepi këndër përgjigjet. Jam dalë atë goditje Simonovski, të i cili është i sigur që ka posër prejke me dorë në zonë, dhe i kërkon gjyqtare që ta shënë në gjërim të përsëritur. Qojmë e njerë, Blen Baftiu, arkoj, ishte në qëfar do forme që të gjej vetëm një gollë sëtë. Goditje Blen Baftiu, asë kjo nuk shkën në portë. Leonat Vitia. E kjo është një topi mirë në në zonë, goditja. Ardit Tahiri është i zhgënyër, Simonovski po ashtë me kryozion. Është në kombinimet e Dritës, harkimin është në dytë për Simonovski, në këtenë për Ajzerajnë. Vizja është e mirë, kërkohet penalti, është 100 metrës. Rezistoj, diri tani, Ferizaj, por ja në fund, duke që është dërzuar. Almir Ajzerajnë me një levizje të mirë në zonë. Nëzirë penalti, Donat Asana i shakton 11 metrës në dëshkohet me karton të verdhë, shojmë edhe njerë. Dërryrja, por e ka eksperiencen që të mos ka bëjë nga rasën e tila, Gjua Grasnici i sigur për 1-0. Minuta e 94, vuajt i shumë. Besoja sa Ardian Uijë nuk e ka pritur që të vuajt të katë shumë në këtë ndishe e ekipit të fundin në tabelë, por me që atë arin të realizoj golin që pritët të jeti i fitores për Dritën. Kaq, thët gjyqtari, Drita fitoj me shumë vuajt i sët, por janë edhe më tëmbla, fa dyshim këto pik për skuadrën e Ardian Ujit.